Amerikane, një shqiptarë duhet dinë që flasin për një kompani offshore, Delaware, ku ti dëgjon Delaware, qoftë ke pak një uri, nuk është se duhet të kesh. Po, po ti duhet të kesh një uri për këto offshore, po ti kesh një uri, po ju keni një uri. Po ti ke një uri se kupton që pas ke një uri, po un di që më vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po ti shikon se do të duash, më çon se ti ke një uri, ju do të bëni më mirë, më mirë budallaze sa ai. Se do mbaro tutën se ja u ka gjatë fjalës. Nuk jam ai tutën. Le tani me atë që ke bërë. Dhe çfarë doli? Basi e more? Doli që kompania ishte krijuar në 2018, kështu që automatikisht gjithë dokumentacionin që kisha shkarkuar nga ÇKB-ja këtu, ku thoshte që ishte krijuar në 98, që ishte bilanci edhe gjëra të tjera, binin gjitha, sepse s'mund kishte bilanc një bilanc për 3 vitet e mbashme kjo kompani, që ose ishte krijuar për muaj para. Pse nuk ja dërgove autoritetit të dokumenta? Pse si dërgove? Pak ne? Pse si thaj, gjata, mbaroj logjikën. Logikisht, mi pra dakord, e pas ka kap zoti Shehaj, se unë po nisa nga emisioni zotit Rakipi. Po mos ishte kështë i kishin kapur, mos...